Përshëndetje, përshëndetje gjithve, mirë se erdhët edhe këtë të diel këtu në Ekozon. Inflacioni konsiderohet si një taks kryesisht për të varfrit, aq më tepër në vendin ton ku 41% e shpenzimeve mujore të familjeve shqiptare shkojnë për ushqim dhe pije. Në përpjekje për të ndaluar pikërisht inflacionin, i cili nuk po ndalet, Banka e Shqipërisë ndërhyri për herë të katër duke rritur normën bazë të interesit të lekut. Të gjitha parashikimet janë që çmimet do të vijojnë të jenë të shtrenjta për të paktën edhe në 6 muajt e ardhshëm, ndërsa normaliteti parashikohet se mund të rikthehet në vitin 2024. Por pasigurit edhe ardhmja mbetet ende shqetësuese, aq më tepër edhe pas vendimit të fundit të vendeve prodhuese të naftës për të ulur prodhimin ditor me qëllim rritjen e çmimit. E nëse kjo do të ndodhë, pritet një tjetër dalg e rritjeve çmimit në treg, pasi ne e dim se sa i rëndësishëm është karburanti në aktivitetin ekonomik të një vendi. Por sa efektive është masa e Bankës së Shqipërisë për të rritur më tej normën bazë të interesit, si po cënohen kredimarësit dhe a do cënohet rritja ekonomike? Për gjitha këto, në ndiqni sot në Ekozon. Inflacioni po kthehet çdo ditë më shumë në armikun kryesor të buxheteve familjare, por edhe të ekonomisë dhe bizneseve në tërsi. Përkatësisht në muajin korrik dhe në gusht, inflacioni ka kapi nivelin e 7.5 dhe 8%, më i larti në fakt duhet thënë në 25 vitet e fundit. Pikërisht për të frenuar më tej rritjen e mëtejshme për atë inflacionit, Banka e Shqipërisë ndërhyri për herë të katërt për të rritur më tej normën bazë të interesit, duke çuar atë në nivelin e 2.25%. Guvernatori në pas mbledhjes së këshillit të mbikëqyrës argumentoi se çmimet do të vijojnë të mbeten të larta për të paktën edhe në 6 muaj të ardhshëm, ndërsa normaliteti mund të rikthehet në vitin 2024. Ndjekim çfarë ka thënë guvernatori pas mbledhjes së këshillit të mbikëqyrës dhe rikthehemi në studio për ta analizuar. Inflacioni do të kthehet në objektiv në gjysmën e parë të vitit 2024. Në terma të dinamikës kohore, inflacioni pritet të mbetet i lartë në 2-3 mujorët në vazhdim dhe të nisë rënjën e ti në periudhën e më pasme. Normalizimi graduali i qëndrimit politikës monetare nga pozicionit tejet stimuluar si saj në trajtat aktuale në një pozicion më neutral është një mas e domosdoshme për respektimin objektivit ton të inflacionit të çmimeve. Por sa efektive është kjo masë e Bankës së Shqipërisë? A është ky ilaçi në vetvete i luftës, a është ky pra një ilaç i duhur për të luftuar rritjen e inflacionit? Për të analizuar më shumë rreth kësaj situate, un kam ftuar në studio zotin Spiro Brumbulli, që është dhe sekretari i Shoqatës së Bankave. Përshëndetje profesor. Përshëndetje. Një tjetër rritje e normës bazë të interesit, edhe kjo e paralajmëruar, madje mund kemi edhe të tjera të mundshme, thot Banka e Shqipërisë. Por në fakt, profesor, inflacioni nuk po ndalet, pavarësisht rritjeve që nga muaji mars, i politikës monetare, i shtrëngimit të politikës monetare. Sa efektive është kjo masë sipas jush, meqense ka pak debat mes ekonomistëve për këtë çështje? Tani fakti që janë ndërmarr 4 vendime brenda këtij viti për rritjen e normës bazë, nuk do të thotë që po të merre një vendim dhe do frenonim inflacionin. Pra nuk ka të bëj shumë numri vendimeve me efektin që ka, sepse inflacioni nuk është i shkaktuar nga emisioni parasë së Bankës Qendrore, që mund të ishte ndoshta më pranë numrit të rasteve të ndryshimit të normës bazë, por është një inflacion kryesisht importuar, i detyruar dhe që vjen për shkak të ofertës. Pra ka ndryshuar ekuilibrin në treg midis ofertës dhe kërkesës për një grup të caktuar produktesh, po që ato ndikojnë në zinxhirin e gjithë grupeve të tjera dhe ka krijuar një rritje çmimesh e cila importohet duam s'duam ne, sepse ne jemi të lidhur me tregjet ndërkombëtare dhe importojmë mallra kryesore, qoftë edhe në jetën e përditshme, qoftë edhe në atë që është ushqim për industrinë. Ndodhur në këto kushte dhe në pasigurinë se si do të vazhdojë edhe në të ardhmen, autoritetet do ndërhyjnë. Për inflacioni nuk ka ilaç tjetër përveç se lëvizjes dhe lojës, të themi në thonjza, që bëhet me normat e interesit. Pra, inflacioni rritet, atëherë ajo që duhet bërë është që të bëhet konsumi më pak i nxitur, më pak i leverditshëm për njerëzit, pra ne duhet të frenojmë pa tjetër anën e kërkesës dhe konsumit, në mënyrë që prodhimi të filloj dhe të plotsoj atë kërkesë të domosdoshme, të qoftë të individve, qoftë të industrisë, në mënyrë që çmimet të mos njojnë rritje të mëtejshme.
prandaj edhe normat e interesit të rriten. Kështu që jo vetëm që janë rritur 4 herë, mund të rriten edhe 4 herë të tjera, nuk e dim akoma se si do të vazhdoj. Ka një gjë që kur fillon inflacioni, asnjëri nuk mund të japi dhe nuk mund të bëj parashikimet e sakta ku do të qëndrojnë, në ç'nivel do të arrim. Flitet që në Europë ka arritur 10% bie fjala, edhe BCE-ja ka lëvizur shumë ngadalë se sa kemi lëvizur ne. Mundet që kjo diferenca akoma nga 8-10% në muajt e ardhshëm mund të importohet edhe tek ne, pra nga 8 mund të vemi edhe ne 10% dhe një ndërhyrje tjetër do bëhet përsëri e domosdoshme. Kështu që debati që ju përmendim te ekonomistëve është ka qenë i përhershëm në teorinë e inflacionit, sepse ajo që rrezikojmë dhe ajo që nuk dimë si ekonomistë dhe si studius, nuk ka një mekanizëm që të gjejë optimumin e rritjes se inflacionit dhe të asaj se sa mund të dëmtojët rritja ekonomike. Pra, me këtë që bëjmë ne me rritja në normave të interesit, realisht do të cenohet rritja ekonomike. Këtu kemi diskutimin e madh akademik, shkencor, që sa është rritja e inflacionit dhe sa duhet të cenojmë në rritja ekonomike. Pikërisht pra kjo dilema që ndryshmëri i çmimesh apo frenim të... Shikoj, që ndryshmëri i çmimesh nuk mund të flasim tani, mund të flasim në një fazë të mëvonshme. Vetëm ka një gjë, sepse krijohet ideja të njerëzit që po kaloj inflacionit çmimet do bien. Po kaloj inflacionit çmimet nuk bien më në nivelin e mëparshëm. Historia e zhvillimit ekonomik na tregon që tashmë zhvendosur një nivel i rritjes çmimesh, edhe kur inflacioni të përfundojë, si të themi, të stabilizohet, të mos kemi, është shumë e vështirë që kjo rritje e përgjithshme të çmimeve në të gjitha mallrat dhe shërbimet ku është ndjerë të vijë mbrapsht, nuk kthehet dot. Ajo që duhet bërë është që duhet përshtatur e ardhura e njerëzve, bizneseve të gjithëve në nivelin e rritjes çmimeve. Pra do të thotë që mund të kemi ristrukturime të pagave, rritje të pagave, por edhe kjo krijon një spirale të brendshme të rrezikshme, sepse inflacioni rritet, po të rritësh edhe pagat, nuk ka kufi ku mund të qëndrojnë të dyja, sepse rritja e pagave në vetvete shkakton rritjen e inflacionit, dakord? Pra kemi një spirale të rrezikshme, e cila duhet mbajtur derisa të fillojë të stabilizohet inflacioni, duhet mbajtur nën kontroll. Profesor, banka ka paralajmëruar që mund të ketë rritje të mëtejshme, okay? Deri në fund të vitit, paktën. Mund të kemi, ndoshta, një rritje të tjetër me 0.5 apo me 0.25, këtë kjo mbetet për të parë, por me qënë se inflacioni pritshmërit janë që nuk ka gjasa që të mund të ullet, paktën edhe për muajt apo deri në fund të vitit, me qënë se po hymë edhe në një vit, në një sezon dimror, ku çmimet e energjisë po e shohim se çfarë po ndodh në tregjet ndërkombëtare. Sipas jush, deri ku mund të mbaj ekonomikisht kjo normë interesi? Ku mund të jetë ai kufiri që nuk mund të na acionoj maksimalisht ekonominë? Nuk ka ndonjë kufi të tillë, ajo do na po urrit edhe më shumë, do filloj të na acionoj gjithmonë më shumë. Dakor, e para njëherë që do na zhvlerësoj të ardhurat që kemi ne, në qovë se sot të themi marim 60.000 lek, ato 60.000 lek nuk kanë më të njëtën fuqi blerëse që kishim para disa muash. Dhe në qovë se sot është inflacioni 8, në qovë se do bëhet 10 dhe 12, sigurisht që këto 60.000 lek, pas 3 muash a 4 muash, nuk do kemë fuqin blerëse që kanë sot. Kjo është pa diskutushme. Ajo që mundohet të bëhet në këto raste është që edhe në qoftë se do rritet inflacioni, do mundohet që Banka e Shqipërisë të rrisë sërish normën bazë në mënyrë që të frenoj konsumin, pra të frenoj kërkesën për shtesë të parasë në qarkullim, dhe nga ana tjetër që çdo individ dhe çdo biznes duhet të kuptojë që nuk është koha për të investime të reja për konsum të ri. Kjo bën atë që frenohet kërkesa dhe frenohet rritja ekonomike. Dhe gjithë problemi është, diskutimi është deri kur mund ta frenojmë ne këtë rritje ekonomike për të parandaluar ritmin e rritjes së inflacionit. Gjithë parashikimet janë, sepse edhe objektivi Bankës së Shqipërisë është inflacionit e 3%, që sot jemi 3 me plus minus nga 3, po sot jemi 8. Do me thënë ka kapërcim shumë të lartë, kështu që jemi të 2.25-a, jemi ullët dhe ndoshta edhe rritjet e tjera mund të justifikohen dhe në fund të vitit, dhe nuk është çudi që mund të vemi edhe 3% në fund të vitit, edhe në qoftë se ndodhë, edhe në këtë nivel që jemi. Plus, ju e përmendët që ka dhe faktor të tjerë që presim, është një dimër i vështirë dhe gjitha vlerësimet, parashikimet që bëhen, jo vetëm tek ne, por edhe në tregun ndërkombëtar, parashikohet që dimri do jetë shumë i vështirë dhe 6-mujori i parë i vitit 2023 do jetë shumë i vështirë, sepse atëherë do kuptojmë se sa i qëndrueshëm do jetë kjo rritje e çmimeve dhe nëse ka premisa
që të vazhdoj dhe më tej apo do stabilizohet. Në qofse do kemi një stabilizim në këto çmime, atëre prova kryesore e energjisë do fillojmë që të marrim masat e tjera, duhet të rregullojmë anën e kërkesës pastaj. Domethënë kemi probleme që mund të fillojë ristrukturim pagash ngadalshëm, por që duhet të fillojë sepse do jemi në një nivel të ri të ekonomisë me pagat para inflacionit, po me çmime shumë të rritura se sa periudha kur kishim ato paga. Kështu që këto janë politika që do luhen edhe në makro dhe në nivelin mikro. Profesor, si më thënë, efekti më ose dëmi më i madh nëse mund ta themi kështu i rritjes normës interesit është pikërisht shtrëngtimi i kredive. Një nga. Të gjithë qytetarët këtu e kanë fokusin dhe interesin. Sa do u rritet atyre kredia me këtë rritje të normës bazë të interesit? Si mund t'ja u përkthejmë pak më shqipe dhe më thjesht? Okej, ta shpjegojmë edhe pak teorikisht, po edhe praktikisht. Sa herë që kemi rritje të normave të interesit, të gjithë ata kredimarës që kanë kredi me norma variabël, pra të ndryshueshme, do e gjejnë më të shtrenjtë kredi në muajt e ardhshëm. Ata që e kanë fikse, do e gjejnë më të lirë. Por për fatin ton, kredit me normë fikse janë shumë pak, shumë pak, dhe po thuaj se gjitha kredit janë me normë të ndryshueshme. Në kushtet që rritet norma bazë, atëherë para që ndryshon të kredia, është pikërisht ky element i parë, është norma bazë, sepse marxhi, spredi, ajo që bankat kërkojnë si të ardhurat e tyre, mbetet i pandryshueshëm. Me pak fjalë, në qovë se në një janar, 2023. Në janar të këti vitit, të 2022, ju keni marrë një kredi, dhe po them që norma bazë ishte 0,5%, ju kishit edhe një spread, një marsh nga banka 3,5 dhe kredia juaj vlen të 4%. Në sot aktualisht, kredia juaj vlen 2,25% plus 3,5%. Pra është bërë 5,75%. Pra nga 4,5 në 5,75 dhe kjo është rritje mbi këtë paguan ti. Por frekuenca, momenti kohor, se kur të ndryshon norma bas, varet nga frekuenca që ke në kontrat se kur të ndryshon. Të ndryshon njërë në vit, apo të ndryshon çdo 3 muaj, të themi. Në qovë se të ndryshon njërë në vit dhe e ke marrë kredin, po themi në janar, atëre në janar të 2023-it, do shikosh se sa do jetë norma bazë në trek. Në qovë se norma bazë do jetë 3%, atëre ti duhet i shtosh. 3 plus spredit, normën e bankës, po. 3% plus 3,5, në qovë se ke spreadin atë margin 3,5, dhe do të shkoj 6,5%. Dhe nga janari 2023-it, dhe në janar të 2024-it, ti do qëndrosh me këtë normë. Pasaj se qa do sjeli janari 2024-s, tjetër histori. Kjo është efekti drejt për drejt që do kënë të gjithë ata që kanë me normën të ndryshushme, kurse ata që kanë me normën fikse, në këto raste vetëm përfitojnë, sepse normat e interesit të rritën dhe atyre u zvoglohet, si me thënë, ndikimi dhe logaritja në... Profesor, po bankat pse reagojnë kaq shpejt kur bëhet fjalë për rritjen e normës interesit dhe reflektojnë të kredit dhe nuk ndodh me të njëjtin ritëm dhe intensitet të depozitat? Okej, e para njërë që kredia është produkti shitur, dakor të është i kontraktuar dhe ke një detyrim kontraktor. Dihet që janë dhënë para dhe ato para duhet ipen me këtë kosto dhe banka duhet të mbaj atë marsh. Kosto tjetër është kosto që varen nga kosto e burimit të fondeve. Aktualisht banka tek ne janë me likuiditet të bollshëm dhe nuk janë në munges fondesh. Çështja e kostos në anën e depozitave varet shumë, jo vetëm nga lëvizja e normave të interesit në treg, por edhe nga oreksi që kanë bankat për të mbledhur depozita. Për shembull, në kushtet kur euro ishte negative, bankat nuk kishin asnjë interes të mblidhin euro, sepse fakti që nuk japin shumë euro, shumë kredi në euro, dhe kjo tepric, kjo mbledhje e depozitave që bëhet në euro, duhet të depozitohet, të themi të investohet jashtë, dhe normat e interesit ishin negative jashtë, banka nuk ishin asnjë interes përse duhet të mblidhin këtë euro, nuk ishim inflacion. Aktualisht, kur kemi depozita, kur kemi likuiditet në bank, depozitat nuk kanë pse banka të rëndojnë kostot e tyre për depozita shtesë të cilat ndodhemi në kushtet kur rritja e normave, normës bazë, normës interesit, çon në kufizimin e kërkesës për kredi. Atëherë, ti nga një anë lufton që të kufizosh kërkesën për kredi, nga ana tjetër pse duhet të mbledhësh fonde shtesë. Kjo është ajo që diskutohet. Por bankat që janë në nevojë për shembull, mund të arrisin normën e interesit për depozitat edhe jo në kushte inflacioniste apo në kushtet kur rritet norma bazë apo jo. Kjo është kërkes biznesi. Pra nëse ti ke kërkes për kredi dhe s'ke fonde, atëherë këto fonde do t'i marrësh me një çmim më të shtrenjtë se bankat e tjera. Po nëse ke likuiditet e ke të mjaftueshëm, e para do përdorësh të likuiditet që ke një herë që t'i japësh kredi dhe pastaj të shikosh për fonde të tjera. Por që ka lëvizur, edhe këtu ka lëvizur, nuk është që s'kan lëvizur, edhe te depozitat. Edhe te kredia nuk ndihet më një herë, Raimonda, sepse
Po themi. Në këtë krizë çmimesh profesora, duhet mendojmë që mund kemi edhe ndonjë rritje të treguesit të kredive me probleme apo tani nuk është çudi. Shiko, nuk është çudi që edhe të kemi. Pse? Ka biznese për shembull që u shritur kostua dhe u mbetet më pak fitim. Dhe detyrimisht bizneseve janë. Po, dhe detyrimisht atyre mund të mbeten më pak të ardhura që të paguajnë kostin, po themi. Po kështu individët në kushtet e rritjes së çmimeve dhe të mos rritjes së pagës kanë të njëjtë të ardhura, por duhet të shpenzojnë më shumë për mallrat e përditshme të jetesës. Kështu që pjesa që i mbetet për të paguar për kredin mund të jetë më e vogël dhe mund të mbetet një pjesë e detyrimit pa paguar. Pra, mund të ndodhemi dhe në kushtet që mund të kemi edhe një rritje të kredive me probleme, edhe pse deri tani treguesit janë që të gjithë kredimarësit nuk lozin me kredin, e dinë që çdo mos pagesë është në do të rrisi koston e tyre në të ardhmen me se zbën. Kështu që është më mirë të kursesh në diçka tjetër dhe këtë detyrim ta paguash dhe pasaj të lozësh me të tjera, si më thënë të shikosh ku të manovrosh dhe ku të krijosh hapësirën për kursim. Megjithatë profesor, çfarë mund të themi? Nuk është koha tani për të bërë për të marrë një kredi dhe për të bërë investime? Në kushte inflacioniste jo, nuk është asnjëherë. Nuk rekomandohet sepse normat e interesit janë të larta dhe nuk dihen edhe mund të rriten më tej, ëh. Kështu që edhe qëllimi i rritjes së normës bazë ky është të frenoj konsumin dhe kredia është konsum i rritur. Domethënë në kushtet kur ne kishim normat e ulta çfarë bënim? Ulëm normën bazë sepse donim të rrisnim konsumin. Pra rritja e konsumit rrit nxit prodhimin. Kurse tani jemi në kushtet e tjera, jemi në anën tjetër të analizës. Po kush e di sa do presim për të shiko, kjo e gjitha kjo krijua edhe me efektet e pas Covidit, por të cilat nuk ishin kaj të forta sa i përforcoi lufta. Do me thënë, lufta në Ukrajin krijoi të prishjen e zinxhirit furnizimit të mallrave kryesor dhe produkteve kryesore, qoftë për industrinë, qoftë për jetën e përditshme, dhe dha impakt në gjithë botën. Tani ne ndodhemi, ju shikoni që vendimi i pardjeshëm i OPEC-ut bie fjala që duhet të stopoj, duhet të uli prodhimin, duhet të uli prodhimin ditor, do të mund të kemi një rritje tjetër të naftës bie fjala në tregjet. Pra, po patëm rritje nafte, kemi një dalë të radhës së rritjes së çmimeve. Patjetër do rritet sepse me naftën janë të lidhura të gjitha. Por duam s'duam ne akoma e kemi naftën burimin kryesor të energjisë, edhe televizjes. Pra makina duan naftë, industria do naftë, energjia është bazuar në përdorimin e naftës edhe të gazit. Pra ne format e tjera të energjisë që themi janë të rinovueshme dhe që janë më të lira, i kemi shumë të pakta. Këtë 10 vjeçar është zgjuar mendimi botëror dhe është sensibilizuar çdo vend që duhet të shkojmë dhe të investojmë më shumë në ekonominë e gjelbër, në drejt ekonomisë së gjelbër, burimet e rinovueshme, ato që nuk ndotin ambientin, që u lën edhe rezerva brezave të ardhshme kështu me radhë. Por ato do duan kohën e vet, se do duan investime, do duan zhvillime të reja të teknologjisë për të qenë eficiente, kështu që do marrë kohën e vet. Ne aktualisht jemi të bazuar tek nafta dhe nafta është shumë e rëndësishme për jetën tonë. Parashikimet profesor duken aspak optimiste. Shiko, nuk duhet të ngjallim këtë pesimizëm, është një moment, historia... Sinjalet që vinë nga gjithë prej që të kontarë. Po, historia zhvillimit ekonomik ka njohur dhe periuda më të vështira. Se kaq. Po, ka njohur, për shembull, kriza 29-33-shit, kur ishin edhe teoritë që shteti nuk duhet të ndurë fare, por lëria tregut, pati më shumë kaos, pati shumë dëmtime, pati shumë humbje jete, pati falimentime masive, ishte vërtet luft për mbi jetesë. Sot, me këtë kombinimin e teorisë që shteti nuk është vetëm vëzhgues, por ndërhyn për të rregulluar dhe për të mbrojtur interesat e publikut, shohim që krizat menaxhohen më mirë sesa në të kaluarën. Sigurisht do kemi disa humbje, sigurisht mbase s'dalim me të njëjtin shëndet financiar siç ishim para, sepse çdo krizë që vjen ka të këqijat e veta, domethënë do duhet të shpenzojmë më shumë nga dhjami që kemi mbajtur, por ka edhe oportunitete të reja, do me thënë një ndryshim i tillë, një krizë e tillë mund të krijojë oportunitete të reja që duhet të dalim nga modeli i sotëm i bërjes biznes, ose nga modeli i zhvillimit ekonomik në një tjetër hapësirë, në të tjera drejtime, të cilat mund të na sjellin në vitet e ardhshme, pastaj kombesimin për këto që u mbasim. Pra kështu është cikli, nuk e shmangim dot. Profesor, të falenderoj që të ishe me mua sot në Ekozon, sepse je shumë sqarues dhe shterues edhe kuptues paktën për gjithë ata që na ndjekin. Faleminderit.
Dërëar miq, kemi një shkëputje publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit. Do të vijmë të flasim për inflacionin dhe impaktin që ai po na sjell në xhepat tan. Vetëm pas pak. Thank you.